Kuini Youtubera, kuini Gamera, mirë se ardhët Gamecost TV. Unë jo me si erdhem këtu në Battlefield. Ne lufta e parë botërore, jëm vetëm këta jaronat e mi në Xbox, jënë të flejt 100%. Unë e ina u kyqe pak pse ka arës s'kom bo një video, edhe po shpresoj se munde me bo ndoni vrasje të bukur këtu të mirë, ndoni moment të mirë me kopë, edhe kom mundu mos me dek sa ma shumë, mos me dek me pështu, edhe që të pëtash në qëto fjallë kur të në kapë farë plumi, aha. E pasht një një që që poshtë. Shpejtë në gjitë nëllë. Këto në ka ikaj, s'ka mujtë kur ka tjetër me shku. Qëraj. Qa ashto. Mere ej. Mere të nga bisedojmë. Bisedime të nga vazhdojnë. Ku jo marrë dhe une këto. Qëre tenka duhet të shpejt me ngajtë kështu. Uha. Kuko ka konë zot nia. E ku marrë që të armë. Po më pëlqen me punu me këto sa shumë e mirë. Pa shaj luju në me to. Prit që këtu ko ka dikush bashkë përmbim kryje kom. A dhe zemë është dry poshtë. Qyqy? Kuku! Parë do ku më ka kalu i uju. Kuku qka i hongra që të qekë. A mytë e sen që i kitë kejë këto, veç me thikë kisha mujtë se kështu ja. Bravo, bravo, ja nise mirë, mirë. Ku i kënë zonë në ngusht aty. Po dojnë me na mujtë. Pse po dojnë me na mujtë, se qëre ku i kena paketash, qëre këtu paket, qëre këtu paket. Ma vlahet. Ka jënë. Shdrypë mërë poshtë. Qështu që? I shala s'na vjen që a i Sentry Kit i se na hanë. Ha, erdi kosh. Të më shefna. Ndika që të unë kanë dije. Këto e në të ma gjujtë. Nelë ko kanë. E myti. Edo dikush është. Hajde, hajde. Që tona po ndijen dika. Tash, apo ndijen bi kry, si jëmë si. Erdhë ngullë. Ha, ma kanë hek ato nëllë, ej. Erdhë dikush. Hajde. Rishë su. Po, petë ka të me marrë dikush. Ate po po në spawn dikush të une, ej. Kanë me marrë dhe petë su vanu. Që e erdhen, duhet me ndru vendin. Jo, jemi Coca-Cola i. Pse kjo dirë më shelj? A ma mytën i, ma paluna të temin. Mere tjeto i. Ta shpejt i dalë që të poshtë. Ihihihi! Kaj e mure mu? Hajde tash që t'e ne marim. Qështu që e shlirot kjo e? Kjo përna pe... Ha! O që aututa. Nësë përna vjen dikush piktuit. Ndej që tash mirë lujtëm e murem e në. Ha! E kum pa njerin aty. Këto në kome ardhë. O ma! Ma! O, 5 Sentry Kit treve nga ka myte, ej! Nga murë shpejt qaj me qatë Sentry Kit. Po më duhet tash me shku edhe këtona, po jënar bi krejt onve. O, uuu, që aty ku ka konë.
full ju në të eja. Adi qa duhet me po, tash duhet me hiu në që të shpish të mujshë. Dhe prej në eltit mi bombardu. In. Ku ken shkollat tash këtu. Që e shkollat këtu. E nëzirim. Që to. Po dej sërë dhe na. A i veq u liri u vendi. Po nese vjen rastisht dikush munde me qka pishuj. Ose mundet me na prej thik dikush. Me ishkon forë me arfar tenke me na qun hava. Hajde zemën. Si t'largona une, vinë gjinja tash. Del mëre. Ha. Erdhen, erdhen. O, mo, bre. Ti shkojmë kështu. A i nështë e ditë se jëmë qëtu? Jo nështë apo e dini 100%? Mi a fut një bombë qëtu. O kanë avinë, erdhen. Edhe e në ato e hupë e në ndohët. Sen që kiti në muren e e. I shkonë mirë piqëtujt. Me pana që të senë që kitë dhe me që se qajnë e kam bytë dyjarë. Një e qajtëm. Si jëmë të ndikur konë heqë në digjuse, mundët marë krejt ashtu letë me mqa. Ate mos senë që kitë delë, isha la vjen këtona, ta vullosim. O, ta zhvinë fëjnë. Prej fës. U tuta më se pak t'ikon. Uuuu, thike qava e. Deshta mi ahi, po e qava thike. Kështu deshta mi ahi, po që. E kapi thika. Mirë. Mirë, bonem qëto vrasje. T'mira. Mu ishu me këthy lojen, s'munde me këthy lojen, se i kanë 4 bazave që... Qa me bo që të qytet të amejnës? Shumë hera... Po hupim. Nuk po... Jena të e hup enë. Hade tash... Që të qenë nëllë... Vendin tem... Të preferun kom qef... 34... Që o ka gjunë... Aha, një shkoj! A kemo pluma ja? Mundet dikush me në ukthy neve edhe me në qa pishtujt. Bravo, edhe ty. Atash! Po mbytën e ngulja në thike dhe mbytën, për ta marrë shpirtin ta marrë. S'lo me marrë frym. Qëre, qëre këte cëj që ti, qëre, qëre, qëre. Njoni shdrybi poshtë i shala del, njoni diku shnel del. Kape! Ku qëfar fati e? O, që ma kanë qaj. Qëre një tank. Mas së duft ato. Qaj nga ka po, qaj e ten ka e vogër, liqin përqim. Ade, trem let. Trem let, s'ko mo qka. Ade, ome. Ame municion mërë djallo. Që erë në erë ten ka qëtu, ka do me në morë. We have an armored train on route. Në erë treni, ndim. Bashkë kur nga vyfti. E ta shumë mirë mi u shku të eja, mos me më po kur kush. Që.
Uha! We have taken objective Freddy. Let's net, must be. Bro. Jedinka jena. A ta jedinka jena. Po najardem. Ti presim što sa ta kurbojn respawn pick tu idvin, če? Haha! Mu kon që zdi unë e prikojt jenë ti shkon mirë. In më rënë derë. O ti... Gjoj pluma e. Spare ammo, anyone? Alo bre. Qa ashtu. Merë që si. Merë mërlo. Alo, alo. Sa që ka u bo me kitë njeri? I mora 3 që si, edhe 1 që si. Halo, halo, po më vynë. Oh, o ikë mërsem tute. Eh, jena të e hupë Fredin. Mire, ta shi kena 2, jo, fitum. E murem. E, do na me këthi lojnë ndoket. I shkon mirë me këthi lojna. Ska gjo ma mirë se me lujt këtë vakë, besoni. Qërëni... Me snajpa tje, zotnia, tje të ndajtë. Qysh mor vlam kapi? Bëjnë. O, njëna të i hupë do sende. Mosë të të zemër. Mosë të të se unë jëmë... Jëmë shef më mbush. Edhe unë e po dalë që shtu që e pa ushal. Munden me mërë qëraj. Që sen që kite? Që ku të këkam shef e? A dhe mu ishë me ngullë në thikë. We are losing objective charge. Here I come! Don't let the buggers take the objective! Që ti se ka po këto? Ka shku mëre? Ka më shrep mërsej? Kju? Objective Charlie. Zeni na to hu. Shkoj nel, qëtu qa shpejt. Mos është diku shpejt ty në qëtu. Ose në këtonë këtona. Mirë. Ku ku qa ka bombardohet e? On, e kena hu. A, unë gje. Unë gje se e mora. Vesh qështu qërë të vjen zëtnia ti ja fut një shqimin pluma, a i zëtnia vjen veç me një e mytë edhe të merë. Ku ka tjerë, këtu mundet me në kërësit qëraj. Para mendoj e që është me snajpë mytë e, njëtin moment kër më ka kërësit tenka, më ha fut snajpë e. Uha, që ka botë. Tenka është ujtë prej, opa. A bon, a ka vend mërë vlo, lema një vendin. Ujtë ma shpejt. Më shepë në qëtu. Kupu që ka botë kështu. Qëtu së që më hypë kur, a? Në këtë plosë nuk jë më hypë kur, besom një. Qërë tenë ka mëre? Ade. Qa ko mërë që finjeri? Ade ta fusë një që shtu që? Edhe një që shtu që? Miro. Shkoj. Ja gjitëm grejt plumët për tenë. Qërë, qërë aji?
Bravo, e. A jena... Njome njoj jena on. Tash mundu taj me bo respawn, po une du me prit këto, me ardhej. Hadi qëtu. Erdhen e muren. Po du une me po ato mu isha. Joj mu. Kuku diçka ka njët. Krejt jo marrë të ta. Du me thonë tash. Mungën me marrë pi krejt onve. Vetëm zdjez, vetë që shku pështu dhe i shtu e kini bëja dhe vetë. Ha. Nërë një joni edhe qëto. Qa ashtu. Bravo, ej, municion, ha? Losën gjithë samuaj. Gjë municion në kodi. I need ammunition. Na erdhen që ka që shpejt, mor burk. Kanë me na qo. Ma. Shkojmë na ta shupete oja. Sri pa shku te oja une. Na kini marë on. Po na do të vim. Opa, ishalla. Qa ashtu që? Shumë... Jeff, e kom hungër kur ka... Kalu një... Oh, sa shpejt më heki. Ka pas automatikin ma të shpejt. Jeff e kom hungër kur... Dikush është ngajt. Edhe ti nga në basa tina e nuk pra tjetër konë basë niq në kuku që sot kuq. 99% drosteve dikone kanë për në basë këta. Qare tenka. Por na vinë edhe njerëzit. Edhe një njerë jo që të di kam randa në shpi. Rëtë shpi së ka cilët. Vraj e dhe ik. Zdijes që shpo pështoj. Ma bre më zhjuni gaz mëre. Ma se si më ka shra sen. Ku veç mu ime para mëndu sa njerë ju më basej. Miru kule mërë burbol. Do të me ngajt atona sa ma shpejt. Këto na iki, ej! Këto na iki, që shumë gullë zëtnija të ngajt kesh? Qika qa që ma ka qa ato aty shut gane, ej! Ma mëre se... Hajde po shkojmë. Jënë të mdek para syve, ej! Qysh po pështoj june? Bëj një ato e marë. We have taken objective Edward. O, ne hupem veç. Ka ka bo që e lufta. A mi u shku nese, kisha mujt me shku, mi u shku rethëm reth. Se shumë zërë se e kanë edhe bëjnë edhe, edhe anë e kanë. Ishala së është dikush të bëj bile. O! A dhe mere tash, bile pa ku ka dikush u kala, kanë me mhek. Më shefu qëtu, a se kom ditë për që të vend, besoni. Gjuja bombe që ty me njere. O, ma vetit bombe! Qite shpejt. Kuku jena të i mujt. Bravo, fitu me. Shok, ma mërmendja si u ka për gjyë që kjo video. Mos rroni me bosher qërë për pak i kena mujt. Like, comment. Edhe shihemi të ardhshme. Faleminderit që jeni pjesë të këtij kanali.